Oriku pëson një humbje zhgënjyese përballë Partizanit B në një ndeshje shumë të luftuar, duke bërë edhe më të fortë garën për ngjitjen në kategorinë e parë. Kjo disfat e lë Orikun tashmë 2 pikë nga vendi i dytë, ndërkohë që kanë mbetur dhe 2 javë për të luajtur dhe gjithçka mbetet e hapur deri në fund. Skuadra e Orikut humbi një mundësi shumë të artë ditën e diel për të ruajtur distancën me ndjekësit në renditje. Ndeshja u vendos në minutat e fundit ku miqtë arritën të shënonin golin e fitores, duke përcaktuar fatin e sfidës në mënyrën më dramatike të mundshme. Takimi u karakterizua nga një lojë e fortë dhe me intensitet të lartë, ku nuk munguan as episodet të tensionuara. Skuadra kundërshtare u ndëshkua edhe me 2 karton të kuq, çka i dha Orikut një avantazh numerik në fushë për një pjesë të lojës. Megjithatë, pavarësisht rasteve të shumta të krijuara gjatë 90 minutave, Oriku nuk arriti të konkretizojë dhe të gjejë rrugën e rjetës. Kur gjithçka duke se po shkonte drejt një barazimi, në minutën e fundit Partizani B shfrytëzoi një moment të vetëm dhe realizoi golin vendimtar. Tani Oriku është i detyruar të luftojë fort në 2 javët e mbetura të kampionatit për të siguruar objektivin e madh, ngjitjen në një kategori më lart. Ndeshjet e ardhshme pritet të jenë vendimtare, pasi do të përballen me rival të drejtë për drejtë, duke bërë fundin e sezonit edhe më emocionues.